pytëm në kanionin e rrugoves. Pas ka borat i lartë. Po bre. Sigurisht e ka edhe një flamur shqiptar këptar ati lartë që në saj të resat po një manice bukur me qëtë të. Sëtë po shep dita pashme po së pas ka të vizitë. Vizitivërë me qëtë të. Shkëmbi atje. Stadioni rrugës, që është dushtëve. Që e gryka? Gryka dhe patlaka prej këtu, pa fillej ka gryka, ose është farë plakate. Tu, ljumi, ljumbardhi pes. Ljumbardhi pes. Pas ka prullit e ujtë. Pas ka prullit e ujtë. Në ma që ka prullit, se sëpse natët e ka dhe burë.
dags att surfa lite nu. Tornar på kurs Slavic och med på panelist nästa fight. Vi sitter på tarot på med sig att ta. Att det skulle bli skämsam och intressant. Det är bisur. Jag ska bli att det är bisur. Just spelen. Ja, kim är nu i våret Google. Och så till Rossi på att spela på. Ora na canyone rugole. Vad myter sig! Ska vi vara den eller?